Mirë, do dalim tek një temë majsa sensitive, aq edhe shumë diskutuar, bëhet fjalë për çështjen e virgjërisë. Duhet thënë që në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, por edhe në Shqipëri ka ende raste të vajzave të cilat sigurisht fakti që ato janë të virgjëra dhe nisin një marrëdhënie, pra hyn në një martesë, është një gjest për të përgëzuar nga ana e familjarëve. Edhe pse, sikurse nisa në fillim thashë është shumë komentuar, shumë diskutuar, ne do ndalemi këtu për shkak edhe te një video e cila na ka nxitur që ta diskutojmë këtë çështje. Bëhet fjalë për një video e cila vihet re që vajza pas natës së parë të martesës është publikuar në këtë video dhe çerçafi, sikurse e shihni edhe në pamje, dhe zonjat aty e puthin e përqafojnë dhe ka dhe nota muzike, pra festohet i gjithë. E gjitha kjo, edhe sigurisht dhe gjirohet dhe është postuar dhe në rrjetet sociale. Sigurisht shumë reagime kanë qenë për shkak të këtij postimi. Pak ditë më parë kemi parë në profilin Instagramit të Pink Movement, një organizatë e fitimpurse për barazinë gjinore dhe emancipimin e grave. Ku kjo video absolutisht ka pasur reagime shumë negative, por ka pasur dhe njerëz të cilët kanë shkruar që ngjarje të tilla ndodhin. Pra i kanë parë, i kanë dëgjuar nga familjarët e tyre apo nga rrethit tyre i miqve, kështu që nuk është një video e cila edhe i ka habitur në kuptimin që nuk ekziston. Mund ta themi që kjo video është në Shqipëri. Jo, ta theksojmë edhe këtë, nuk është një video në Shqipëri, por komentuesit e përmend kanë shkruar që nuk ju ka habitur, nuk janë gjendet edhe sot. Edhe në këtë vend gjendet, edhe në Shqipëri mendoj unë, patjetër që gjendet. Arbagram. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse vjen. Mirëmëngjes. Profesor Mondragoti është me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëse vjen. Video ekziston. Po. Fenomeni ekziston. Po. Se ndryshojmë dot këtë. Edhe koha, në moment të fillim, të mëngjes të flasësh për çarçafin me gjakun me fjalë, është tamam tipike sepse në mëngjes ndodhin ato. Sa janë çuar njerëzit nga krevati. Megjithatë kemi edhe të ftuarit e tjerë në lidhje paralele. Absolutisht kemi Rustem Celamani, obstetër ginekolog. Mirëmëngjesi doktor. Përshëndetje, selami. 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 Ndjes për lapsusin, kështu kur kemi edhe shumë të ftuar edhe flasim shumë që në mëngjes fatos grupi aktivistë feministë. Megjithatë interesant duhet ta themi që u bë doktor. Celamani. I dham pak ngjyrim. Për pak humor mëngjesi. E rregullojmë në vazhdim. Fatos mëngjes, se mirëmëngjes, mirë si u gjej. Fatosi ndodhet në Maqedoninë e Veriut. Fatos me emrin grupi? Grupi, po. Ja, në rregull jemi aty. Në një lapsus mund ta bëjmë gjithë emisionin, ëh, që ti. Tjetër prapa, tjetër, po tani do bëjmë pak humor. Kemi edhe në studio paralele me Gi Istanbulxhiu, studente. Mirëmëngjes. Si u ta nisim, edhe pse profesori dha një koment, tha në mëngjes tha është normale, tha, pra në rast se do ndodhë një gjë e tillë, në mëngjes do shfaqet dhe biseda që po bëjmë në mëngjes. Ta fillosh ditën me këto. Përse nuk ndryshon? Shoqëria zhvillohet në botën e në çdo lloj fushë, po kur vjen puna tek disa norma të mentalitetit apo tek disa element, se dihet nëse mund ta quaj tradita apo jo. Nuk ndryshon kështu. Në Shqipëri ka ndryshuar në kuptimin që është lehtësuar disi koncepti mbi. Është lehtësuar, mendon? Jo, patjetër që është lehtësuar koncepti mbi virgjërinë. Domethënë po të pyesësh nivelet e lartë arsimore të paktën të studentë apo kërësisht banorë të qytetit e tjera. Natyrisht që konceptin për brezirin përgjësi, konceptin për brezirin e ka letësuar disi në kuptimin që nuk e ka kusht martesës apo të një lidhjet të mundshme. Brezirin kuptimin e brezit që lëviz, që emigron, që qarkullon, që punon, që mëson e tjera. Ndërsa brezi zonave rurale kërësisht të thella, të cilat kanë pak komunikim dhe pak lëvizje në shoqëri, janë më të ngurt, janë më të, si më thënë, i referohen kërësisht edhe zakonet se natyre. Në Shqipëri ka funksionuar, jo në disa vitën parë, po dhe sot koncepti qarqafit me fjallë edhe fishekut në paj. Natën vazhdon fishekut në paj, se në vjen nga kishin gjëruar atë pjesën, po mos ishte e qarqafit me disa pika gjak. Po, qarqafi më vërtej kështë pak gjak, po. Nuk pritëm në një thërtore aty si të qoftë. Si koncepta i funksionon edhe sot, koncepti qarqafit.
Po, dhe qështja është se, në base fletë më mirë mjeku gjenëm, por ka raste kur zhvirgjërimi nuk ka fare gjak. Qëfar ndodhë në ato raste? Se është të mërshme, dhe me thënë, qështja është e mungesa dhe informacionit që kanë të njërës, dhe pastaj është e frikshme, të me ndoshë se si mund precipitoj gjithë situata. Kesh kuptoj dhe në... Fatos, a ka, a është kjo një fenomen? Me ndonë që gjendet edhe atjet e kjo? Së ndodhe dhe në Maqedoninë e Veriut, ku shumica njerësve, gra dhe gura, akoma vejnë pesh mbi gjendjen e himenit dhe konceptin e virgjërisë. Në fakt, gjatë përgatitjes për këtë emision, Hasa në një qendër ginekologjike dhe obstetrike, me qendër në Shkup dhe në Manastir, që ofron operacionin e quajtur himenoplastik, dhe të me thënë në veçfaqen e tyre të kolona e shërbimeve, e gjejmë operacionin, cili figuron të ketë çmim prej 410 deri në 500 euro. Sa? 500 euro? 500 euro, po. Okay. Të vigjërosh 500 euro? Po pra, këtë doja që ta përkësoja. Shumë. Po. Tani, një sekund për ta kuptuar, Fatos, kjo ishte në një qendër, pra në një qendër klinike? Po, po. Ishte edhe shkruar në reklam një gjë e tillë, pra ishte e hapur, po, ishte haptazi e treguar një shërbim i tillë që ofrohet? Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Do me thënë, qëndra është ginekomedika, dhe do me thënë, vetë intervenimin në kupton në rekonstruimin kirurgjik të himenit, ndërsa në faqen ku ipen të dhëna të operacionit, theksohet që në disa kultura dhe religione, himeni i paprekur është indikatorin derit dhe shenjë pafajsis. Shkruje në faqe? Po, po. Mirë, ndalemi pak ndoshta me doktorin, doktor. Për shëndetje. Paska tarif. Po, paska një tarif për të rikthyer virgjërin. Pa tjetër, duhet të flasë më të parë, si kur se shpërë profesor Dragoti, që në Shqipëri për isë vërtetës partën nga të vëllën që kemi, nuk është më një fenomen shqetsus, janë individ caktuar ose sa po vjen dhe janë uvje, kjo ndoshta vjen dhe me rritjen e numit e arsimimit të vajzave në Shqipëri, që sot numi më të madh dhe përbëjnë në auditorje, përbëjnë në femra, se sa meshkujt. Atëherë do të thoja që po, pra digjeria kirurgjikale, ose pra rikonstruktimi i cipës himenit, atëherë kjo po të realizohet nën kodifikimin diagnostik që është pra kirurgjia estetike dhe pra si të shë korrigjuese e organeve pelvike. Pra klasifikohet si një kirurgji estetike? Është një kirurgji që njëhet, fatikisht kjo nuk është kirurgji që njëhet vetëm në Shqipëri, pra unë do thojë që edhe po të lexojmë literaturën apo të jashtë bëhet. Kjo bëhet nga perëndimi në lindje, pra nuk është vetëm tipike shqiptare apo tipike një feje. Doktor, thjesht për kristianët. Po. Nga kristianit, nga kristianët, në ato që pra si thosh në Izrael apo edhe në vendet muslimane. Dhe fatikisht ke qendra, si thosh klinika estetike, kozmetike të perëndim që janë në Berlin, në Londër, në Paris, pra gjendën apo në New York, në Manhattan. Po çfarë bën ky operacion? Rikonstrukton numrin. Atë si thua, kjo quhet ndryshe në termin pra vigjëria kirurgjikale, pra me anë të teknikës kirurgjikale riparohet ose pra si thua që rivendoset cipa himenale në mënyrë që të ndodhin procesi i gjatë derdhes, gjatë kontaktit seksual. Por duhet të teksojmë para prakisht, sikur se e tha dhe zonja në studio, që fatikisht himeni në anën anatomike, fiziologike dhe biologike, janë të ndryshme, dhe do të thotë që pra humbja ose dëmtimi himenit nuk është vetëm nga kontakti seksual, mund të jetë nga aktivitetet sportive, nga gimnastika, nga biçikleta, etj. Por mund tjetë nga vendosje tamponeve që përdori me femrat gjatë ciklit menstruar, pra mund tjetë dhe faktor ndryshëm. Në një anë tjetër, jo gjithmonë, sepse dhe nga vetë fiziologia ose fizionomia anatomike, pra e organeve të jashme genitale, bën që ndonjëherë të mos kesh dhe gjakderdhje, të mos kesh dhe humbje qakut, që kjo nuk do të thotë që nuk ke virgjë. Pra, kjo nuk ka të bëjë vetëm me kontaktin seksual. Doktor, vetëm një sqarim. Pra, këtë operacion që mund të rikthej virgjërin apo të rregulloj edhe një herë
të bëj këtë rekonstruksionin e himenit. Bëhet jo vetëm nga ginekologu, por bëhet edhe në qendra estetike. Qendra estetike, kirurgia quhet kirurgia estetike plastike, pra rikonstruktive. Pra një mjek estetik mund ta bëj? Apo jo? Çdo person që ka trajnimin e duhur, normalisht duhet ta bëj. Është operacion shëndetësor. Qartë. Prandaj e solëm? Jo, në asnjë mënyrë. Edhe për ta kuptuar edhe për qenë të qartë. Kirurgia quhet estetike dhe ke kirurgët plastik, që është kirurgji konstruktive, rikonstruktive, plastike dhe estetike quhet shpesh. Ta përfshim edhe Megin. Megi është studente. Megi, sa i gjen këtë si fenomen ende në kohët e sotme? Ndoshta në bisedat që mund të kenë studentet me njëra tjetrën, mikeshat, apo ndoshta edhe në lëvizjet e tua, në parajgjimet për lidhjet. Parajgjimet në përgjithësi. Unë këtë si fenomen e pata dëgjuar faktikisht pjesën e rikthimit virgjërisë apo këtyre ndërhyrjeve estetike, po shpresoja shumë që të ishte thjesht një thashë them midis vajzave, por që ka gjë e vërtetë, domethënë dhe po habitem këtë pikë. Pata dëgjuar disa raste konkrete nga shoqëria, le të themi. Po. Edhe kjo domethënë rikthimi i virgjërisë në kohë që i dashuri ishte diku jashtë në emigrim etj. Dhe në momentin që kthehej, priste që nusja të kishte atë ndershmërinë, atë pafajsinë, atë virgjërinë që është bërë tabu, dhe është kthyer në temë diskutimin ditët e sotme, është bërë, domethënë me fjalën virgjëri barazohet me nder tek femra. Dhe më ka bërë habim, me thënë të drejtë, nuk e prisja që të ishte vërtet, po shpresoja shumë që të ishte thjesht tash e them. Megji, ti the që vajzat, të cilat i kanë të dashurit e tyre jashtë vendit, emigrant kryesisht e kishte vënë re të shqetësimin e tyre për të qenë po është të virgjëra. Po, edhe një koment garba pastaj. Po Migi, është kthyer domethënë në tabu kjo pjesa virgjërisë, edhe midis vajzave, jo midis bisedave, le të themi me moshën e prindërve apo moshën e tretë apo me me gjinin e kundërt, po dhe midis vajzave është tabu pjesa e diskutimit virgjërisë apo të kryerjes së marrëdhënieve seksuale. Po, të pyeta pak për partnerin. Them më përpara që kryesisht apo ke pasur raste ku partneri tyre është emigrant, është jashtë vendit që kryesisht këto vajza e kërkojnë pak më me shumë ngulm. Ato e kërkojnë jo vetëm me ngulm, po ka raste që edhe ikin te ginekologu për të siguruar, domethënë do kem gjakderdhje apo jo gjatë marrëdhënieve të para seksuale, në mënyrë që të siguron në momentin që vjen i dashuri, ti je deri diku të sigurt tan vetvete që do derdhin gjak edhe do jenë le të themi ta shpalosin, ta vërtetojnë atë ndershmërinë e tyre. Përderisa ti je virgjëruar i herë, tani ti virgjërohesh përsëri për efekt për të dhënë besim dhe siguri partnerit që është emigrant që s'ka kontakte me ty. Kjo është një veprim jo aq nderi ose morali, se sa... Çështja është nderi në këtë rast, për atë tjetrin konsiderohet kjo gjëja tjetër, nuk konsiderohet. Dhe unë e kam hasur këtë. Pra, djem shqiptar, të cilët kanë jetuar jashtë, ose kanë shumë vite që emigrojnë, ose kanë lindur atje nga prindër që kanë emigruar më parë, ata kërkojnë pavarësisht jetës së tyre që mund të bëjnë atje, kur vjen fjala te nusja që do marrin në shtëpi, pra nënën e fëmijëve të tyre, duan të marrin mundësisht shqiptare, jo mundësisht, po shqiptare, se dhe s'kan ku e gjejnë tjetër, dhe të virgjër. Dhe të virgjër. Pa tjetër. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për nderin e familjes. Pra nderi nuk është ajo më që sa e sinqert është në ndjenjat e saj, në gjërat që thot, në çfarë do të ndërtoj bashkë me këtë njeri, llogaritën fare. Llogaritet nderit e vetëm te a lidhet kjo me kërkesa për vajzat e reja, shumë të reja në moshë se sa djem, cilët ndodhen jashtë? Për ta më shumë rëndësi ka virgjëria e vajzës, sepse kjo i jep garanci se sa mosha. Po, kjo lidhet kryesisht, koncepti virgjërisë, lidhet edhe me orientimin fetar, kryesisht në zonat muslimane, kjo është shumë e theksuar, në Arabinë Saudite, në Palestinë, në një studim që bëm para disa kohë është një organizatë në Gjenevë, nxori vuri re që vajzat në Palestinë për të edhe në vendet katolike profesore gjejmë shumë në vendet të cilat janë të krishterë. Kjo është interesante për të ruajtur virgjërinë ushtronin seksin anal. Po, kjo është në të gjitha këto vendet. Po. Dhe në shumë vende. Pra në vendet e lindjes në shumë vende për të ruajtur virgjërinë, po, kryen seks anal. Virgjërinë kryen seks anal. Dhe edhe këtë kanë s'ka nevojë për ristrukturimin e imenit. Po, kjo është një tendencë në përgjithësi. Lidhet shumë me kulturën fetare e cila kërkon është shumë e theksuar në aspektin e disa elemente morale të madhshëm që janë treguesi
të dukshëm, e fjalë, të pavarësisht në thelb, ata e dinë gjithë se si funksionon shoqëria atje, si funksionojnë vajzat, por moralisht duan të shfaqen para tjerëve. Në këtë rast nuk është thjesht e morali që beson ti, personi për katës, po thjesht e morali që presin të tjerët prej teje. Pres mentaliteti, presioni nga tjerët që të detyron ta bësh një gjë tjetër. Në sondazh ose intervista që bëjmë me studentët në procesin mësimor, vëmë re që edhe djemt që janë sadopak tendencioz në aspektin kulturor, thonë që nuk ka rëndësi, është apo s'është e virgjër ajo, ka rëndësi që të tjerët të besojnë që ajo është e virgjër. Në më thëmë, i rritën vlerat në mashkullore një djali, në rast se aji ka zgjedhur një vajzë të virgjër të mirë fillt. Kjo është një tendencë mashkulloriteti e trashëguar. E trashëguar. Me shkujt shqiptar kam pasur gjithmonë në vizionin e tyre, femrën e cila do ishte nusja, se kam përmendur në një mision tjetër, femrën që është nusja, e kanë dhe sot e kësaj dite, ajo që do jetë nusja dhe nëna e fëmijëve dhe të gjitha të tjera. Por, se të gjitha të tjera, që në fakt ky mashkulli ka dalë për para, do jetë nusja e dikujt nesër, këto nuk konceptohet, nuk mendohet kjo, por gjithsesi ajo nusja që do ketë ai në shtëpi duhet jetë patjetër e virgjër. Dhe kjo jeta tjetër është diçka e cila ndahet nga jeta familjare. Unë doja të theksoja edhe një moment tjetër të virgjërisë tek ne, shoqërinë tonë. Që ta përfshijmë pak edhe fatosin për të kuptuar se duket sikur jo, mbaroje si detaj, po e përfshijmë. Po, patjetër, por ky është detaj shumë themelësor. Që virgjëria ekziston dhe si një koncept personaliteti dhe statusi të secilit edhe përvojat e caktuara. Status. Status në kuptimin edhe personaliteti. Për vajzën apo për djalin? Për vajzën kryesisht, po edhe për djalin. Po kryesisht për vajzën. Në kuptimin që vajzat e kryesisht ka gjimnaziste me status e tjera që nuk duan të bëjnë seks për herë të parë me njëri që nuk e duan, ose që s'ka ndonjë të regjet madhe e tjera. Presin që t'ja kushtojnë dëshurisë para. Qërë? Ose për shkak të personalitetit që s'mund të bëjnë seks as për të parë, as për të dhjetë, me dikë që nuk, si më thënë, në që se nuk kanë një tërheqje të vetën të tyre, një dëshirë, një pasion, e tjera, si që duhet tjetë. Dhe nga studimit tona, për shumull, kemi bërë që në studentët tanë, një në katër student është i virgjër, mashkull apo femër. Kjo është një në 4 student. Po, 25%. 20, flasim për moshën 20 vjeç, 18 deri 22 vjeç. Po, janë të virgjër. Janë të virgjër. Kjo ishte një dhënë shumë interesante, sepse normalisht në një... Kur e keni bërë këtë studim? Para 4 vjetësh. Para 4 vjetësh. Po, ishte një temë diplome e një studenti tonë. Një studente, se vajzat janë më predispozuara për informacionet kësa natyre, se sa djemët. Djemët janë më të regjur, djemët fjesht bëjnë thesheteme me njëri tjetrin. Këte e gje një në katër... Dhe pasaj duha nusit virgjër. Kur flasim për një në katër student, nuk ka rëndësin darja djemë vajza? Cile grup mosh? Paka shumë një loj. Paka shumë një loj. Paka shumë një loj. Djemë dhe vajza. Dhe kjo sepse, jo se ata ishë janë të paftë të komunikojnë seksualisht, por kryesisht sepse nuk kanë pas në, dhe më thënë, i kushtojnë nësi faktit të kryesh një akt seksual, apo faktit që të lidhesh me dikë, apo të t'jesh i dikujt, apo të kesh dikë. Për ata e shumë rëndësishme kjo me së duke, se kanë një personalitet, kanë integritet, janë duke kryuar ato. Në më thënë, i japin vlerë vedes, dhe kjo është një gjë shumë e mirë. A ka në një studim të tilë për shumë në Macedoninë e Veriut? Jo që kam dëgjuar unë, por të më thënë isha duke bërë pak research për emisionin dhe pash që të më thënë himeni nuk kanë do një detyr apo funksion në trupin femror apo në vetë sistemin reproduktiv. Roli ti mendohet që të jetë një barierë mekanike ndaj mukozës së vaginës dhe mikrobeve. Me gjitha të rëndësia që i vjetë kësaj membrane, kësaj ciper, është krejtësisht kulturore dhe të regojnë për një kulturë seksiste. Arsyeja sepse them seksiste është pasi që ekvivalenti i himenit tek meshkujt ekziston, por nuk i kushtohet asë edhe qereku i vëmendjes kritike që i pet himenit. Në mështën tek meshkujt,
Quhet Lamina Balano Prepuciale, për cilën nuk ka literatur shumë në gjuhën shqipe, por është një strukturë që e ngjit lëkurën e penisit me kokën e penisit, dhe njëjtësi i himenit tek femrat mendohet se ekziston për të parandaluar kontaktin e mukozës me bakteriet e jashtme. Kjo strukturë shkrihet vetvetiu para periudhës së pjekurisë seksuale, pra rreth moshës 10 vjeçare, që është e vlefshme edhe për himenin, pasi që himeni me kohë dhe me rritje të organizmit mund të shqyhet vetë dhe të dobësohet, të tholohet. A ka mosha të mëdha, të cilët si në rast siç po thoshte profesori, që ndoshta edhe në një bisedë, në një tryezë, të ka rastisur që të kanë thënë për shembull që janë të virgjëra? Po. Që e kanë ruajtur virgjërinë me fanatizëm në këtë koncept? Po, po, edhe mendoj që kjo nuk është ndonjë trajt e personalitetit të tyre, nuk do të kishte qenë një trajt e personalitetit të tyre, mos të kishte qenë shtypja prej shoqërisë, e cila e vë një pesh apo një vlerë mbi virginitetin. Të themi nëse të gjithë e që kemë mbar bota, zgjohemi nesër pa konceptin e himenit dhe pa konceptin e virgjërisë fillimisht, nuk do të kishte asnjë farë impakti në jetën tonë, do më thënë, në basë do ndikonte në njerës, në femrat. E shes si status, apo dhe në bisedat me djemët, djemët në Maqedoninë e Veriut, e kanë të domosdoshme, e shohin si diçka të nevojshme për shkak të presionit të shoqërisë që ushtron mbi ta, apo si? Jo edhe atë shumë, do më thënë, rrethet shoqërore të mija, të pak të në përpishën që sa po të jipen komentet të tila, t'ju bëjmë e dihet që është një koncept tepër i vjetruar, dhe me thënë, vizhëria është tjesht një koncept, nëse nuk ka një shenjë, një indikator. Po ka të rinjë, endi që e flasin? Po, po, po. Jo, do mos dëshmëri shëshia jote e ngushta, po rrethi jytë? Po, pa tjetër. Po flasim se nuk është shoqëria jonë, grupi i ngushtë, shoqëria në të vërtet. Po, flasim edhe këtu, jashtë Tiranës. Edhe një ndërhyrje nëse zgabohem? Po, do më thënë, për vetë faktit që ekzistojnë qendrat të tila, jo të tregon që ka nevoj. Po, doktori do të bëjë një ndërhyrje ndërko, Fatos? Po. Ta normalisht në përflasim për kontekstin shqiptar, atë shqiptar të Kosovës, atë Maqedonisë Veriut. Po. Dhe për dejsa edhe një rast i vetëm nëse kërkohet, apo pra është e kërkuar nga pacientët apo nga individet, të mund që ekziston si fenomen. Nuk më themi të se nuk ekziston, por sikur se e ripërsëris, pra, që nuk është fenomen që është, pra, si thua, i shtuar apo me kërkesa të shumta. Ok, doktor, megjithatë, ka për shembull gra të cilat vinë, ka të vajza ose gra të cilat vinë nga partnerët e tyre për të vërtetuar nëse janë të virgjëra. Ka bëj aspekti kulturor, personal, psikologjik, edhe femra ngaherë do që të prezantohet e tillë, por ka të bëjë nga trosnia kulturore, fetare apo dhe familjare ndonjëherë. Për shembull, dua të them rastin e Anglisë që në vitin 2021. Patjetër, pra, ka. Presumohet që me ligj ta ndaloj testin e virgjërisë. Në Kosovë ndalohet. Ka filluar përpara ca kohësh, po. Sepse kjo ndot komunitetet të multietnike që janë dhe në Perëndim, pra kanë edhe ato tendencat e tyre dhe kjo bën që të jetë prezent edhe në doktor, po prindrit, ndalim të pak tu, po çfarë, si ju ka ardhur? Dhe me thënë, ju ka ardhur partneri i vetë, bashkë me nusen apo të dashurën? Edhe një vlerësim fizik me konsentin e pacientes, pra nëse pacienti është në moshë madhore, vitet të me tjetës, pra e a për të puar, për të menduar, normalisht nëse jep konsentin, ajo mund të bëjë një vizit në çdo gjendër, pra që është e lejuar dhe është... Pa nështë e miratimin. E kuptoj, po, ka ardhë dhe partneri vetë dhe të ka thënë doktora është e virgjër, të ka pyetur? Mund të vi dhe partneri, mund të vi me vjerën, mund të vi me kunatën, të pike. A duat vjera dhe kunata. Po, dhe një detaj tjetër, a ka raste... Nuk duhet tjetër, nuk është e thënë që duhet vi vetëm me partneri. Po, a ka raste për kuriozitet, dikush që ka këtë lloj mentaliteti, a ka raste që të kanë thënë që nuk duhet që gjinekologu të jetë burr?
Apo, jo, kjo existon, nuk është një problem, është një proces që edhe ndodhë që në përgjithësi mund të preferoj mjekë e ginekologë e femrat, por në përgjithësi nuk është diçka që... Po, jo, se, ka mendimin që vizita bëhet me vjerën aty. E, pra. Po, ka raset kundër da e gjithonë, do në ginekologu në burë. Ha, sa interesante. Bëj një pyetje, profesori. Profesori që bën pyetje gjithmonë. A ka raste që kanë thënë duaj ginekologun në burr? Dëgjo, ajo është më shumë çështje besimi pastaj. Të thënë, dolim nga vizitë. Pacienti mund të zgjidhë mjekun apo mjekën që ka besim atë ka konfidencën personale dhe ata profesional. Ka besim kjo dorë burrit më tepër në jetë. Po, Greta. Jo, në fakt, po, pjesën... Po, Megev. Për pjesën e marrëdhënies vjerë dhe nuse, madje më ka ndodhur edhe në shoqërinë e afërt, duke qenë se një pjesë e shoqërisë time tashmë janë fejuar, edhe janë bërë me fëmijë, pjesa më e vogël, por që ka patur raste kanë ikur bashkë me vjerën tek ginekologja, duhet cilësuar tek femra. Po. Për të kontrolluar pjesën e virgjërisë para se ta shihte i shoqja apo i fejuar, nuk e di çfarë emërtimi ti vet tani. Do thënë ikte me vjerën dhe siguroi vjera para djalit nëse nusja ishte e virgjër apo jo. Do të thonë ka absurditete të pafundme. Pra që kishte kërkuar se në fakt ishte më ato që sa profesori më parë, do të thonë është çështje më shumë e nderit të familjes, të njerëzve që do ta dinë. Pra se kërkon të djalit, e djalit vet, po. Në fakt edhe në një nga rasteve që kam që mbaj mendun, ishin familjarët ata jetonin jashtë prej vitesh dhe djali në një moment në moshë të madhe mund të ketë qenë 30 ca vjeç, domethënë donte të martohej dhe të krijonte një familje dhe ishin jo vetëm vjera, po dhe gjithë fisi i tij që thoshin nusen me prov. Po, me prov. Po me prov. Si puna e bostanit. Nuk ishte, po po, jo tamam, bile e tham fjalën ashtu, po me thënë drejtë nuk më nxori goja se nuk e di. Nuk më nxori. Këtë... Po ashtu e tham. Të qeta Flori. Po. Ka dalë edhe diçka e re tani so fundmit, paktën në Shqipëri e kanë vënë re tek video që hedhin, se dalin dhe me fytyrë, domethënë janë goxhat hapur ndaj kësaj pjese, dalin në TikTok apo në Instagram. Hedhin video me bishkrime të tipit, jam kaq vjeç, vi nga ky qytet apo jetoj diku tjetër në Angli ose Gjermani dhe kërkoj nuset virgjër të kësaj moshe. Domethënë japin detajet fikse se çfarë kërkojnë. A thua se po ikin të marrin një rrobë apo diçka, është ja, e këtij tipi, më është skandaloze fare. Jam 53 vjeç dhe jetoj në Gjermani, për herë të parë kam parë këtu këtë gjë të mburreshin vitin e kaluar, besomni më kart për të vjedh kur më treguan. Okej. Okay. Kur më tregon se nuk e prisen, duhet të them që këto idiocira vazhdojnë akoma fatkeqësisht, më tepër në komunitetin rom, por gjithsesi vazhdojnë. Kjo është e tmerrshme. Okej. Po. Doktor, në fundin e symbiozës. Po, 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 tjetër. Atëherë do të thoja që vigjëria tërësi pra është e njohur dhe mund ta fshej ose të krenarin kërkesën e tjerë me gjithë është në ullje. Do të them dhe këto që vigjëria është futur dhe në kampë, pra disa kohës në banimend në është gjithë që një vajzë e re e hodhi vigjërin e saj në ankant e cila është shitë për shumë në ankant. Pa tjetër, pra është një fenomen që nuk është qita. Është futur në bursë. Pa tjetër, është hedhur, pra është po të kërkojnë në Google dhe gjeni shumë mirë që pra disa vitesh, pra që u bote pjesë e lajnë. Pra të japin vlerë një pjesë, në kuptimi vlerë tregu. Po pse ka kaq që rëndësi? Pse është kaq e çmuar në rast të konkret duke qenë se del dhe në ankant, sepse merr këtë vlerën materiale, të lekut, sepse po bëhet shumë rëndë. Përveç moralit, moralit merr dhe vlerë. Çmim. Në fakt është edhe kjo, që sa më rrallë të jetë, aq më vlerë ka. E pa. Ta përshëndesim doktorët dhe na largohet. Po. Doktor, faleminderit. Në një pyetje, grupi grupi i bisedës, të ftuarit e bisedës në një pyetje të fundit për doktorin keni? Unë kam frikë ta bësh. Okej. Arma pas ka frikë të pyesi doktor, para se të largohesh. Ke frikë përgjigja? Po, po. Okej. Doktor, faleminderit shumë. Gjithmonë vdesi. Përshëndesin edhe ne. Okej. E lam tek ju profesor? E lam ke vlera e tregut në fjalë. Vlera e tregut, po. Përderisa sot çdo gjë është bërë treg me fjalë edhe shitjet e blihet, edhe në këtë rast me fjalë kjo është bërë pjesë për natyrisht për status, për këtë vlerën e statusit? Për përpara, që status? Jo, ai që e blen dhe ai që e shet, se janë të dy. Ai që e blen, po. Ai që e blen do të blej diçka të rrallë, në fjalë përderisa. Ai që e blen tregon që ka lek, kaq. Do të tregoj që ka shumë lek dhe mund të blej edhe një femër. Mund të blej sepse praktikisht po.
Se tashi jemi pak a shumë, a nuk është një soj si kur themi se femrat objekt shqitje blerje nga gjitha anët, përse i përket pjesës seksuale, po dhe kjo një farë mënyrë ajo është, se flasim gjithmonë për prostitucionin, po në fakt edhe kjo femra ashtu e bën. Kështu që nuk kemi pse gjithë ta meshku që blejnë femra, po e bën mal pra, që blejnë virgjërinë e një femre, blejnë dhe seksin me një femër, janë po këta pastaj që përfshihen gjithmonë dhe në diskutime se si janë bërë femrat sot. Pasaj në marrëdhëniet, në marrëdhëniet sociale, ndërpersonale, në shoqëri, si më thonë, përjashtimisht atë tregtimin në tregun e lirë të virgjërisë, zotërimi i virgjërisë nga një mashkull konceptohet edhe si një mënyrë dominimi ose zotërimi intimitetit të një femre tjetër. A mund të nxjesh kjo, profesor, pak edhe pedofili? Ashtu si nxit seksin anal në këto vendet e arabe, si më thonë, edhe pedofilia, mund, po pedofilia në fakt është një tendencë e lindur tek njerëzit. Qartë. Në kuptimin që pedofili lind. E kuptoj. Ka raste kur e mëson një moment të caktuar. Mund të shfaqet pra dhe mund të mësohet. Në një moshë të caktuar, po ato janë raste që dhe mund të kthehen të kundër, do me fjalë që mund të rikuperohen. Ndoshta pedofilia mund të jetë një problem i shëndetit mendor. Se varet se si e klasifikoni ju, nuk duhet të referohem gabimisht. Po pra, ti po thoshe marrëdhënie me femra në moshë të vogël, këtë ju referove kësaj. Unë duhet kuptoj këtë. Ky gapi ndoshta më mbyllet. Pra, është pedofili. Kjo është pedofili. Jo, nuk është pedofili prapë. Dakor. Tendenca për më të vëgjël. Pikërisht. Siç është rasti i disa femrave të rritura me fjalë që duan djem të rinj më të vëgjël se veten. Nuk e kam për çështje energjie. Nuk e kam për çështje energjie. Jo, italisht është moshën e rinë. Nuk e kam për çështje energjie. Unë kam ta lidhësh me virgjërinë. Pra, një djalë. Po, prandaj martonin 30 vjeç. 12-13 vjeç që martonin atëherë, sepse kjo ishte ideja që nëse femra, domethënë femra ka hyrë në periudhën e saj pjellore, pra e kanë ardhur menstruacionet, atëherë që tani kjo femër duhet të ketë një partner, të cilin i cili do jetë burri i saj, do të ketë për gjithë jetën, sepse nuk i diet se çfarë ndodh ndërsa kjo rritet, kështu që sa më e vogël mosha, aq më e sigurt virgjëria. Kështu kam vështirë një kohë. A mundet që një, ku e di, një 30 vjeçar të kërkojë një 16 vjeçare, 17 vjeçare? Po ti sikur parë një mendim që kishte gjë i ofron dhe vetë familja vajzat minorene ndaj këtyre 30 vjeçarëve. I ofron familja vajzat e tyre? E shes si një sup të sigurt për vajzën e tyre, si siç e tha dhe zonja në studio, domethënë për pjesën e virgjërisë, që sa më vogël jetë vajza është më sigurt është dhe virgjëria. Tek ajo. Dhe ata japin vetë tek ky 30 vjeçari apo 35 vjeçari se shohin si një figurë që do e ruaj gjatë gjithë jetës dhe e mbrojë. A lidhet kjo me lekët sa i pasur është ky person i do ta ketë të sigurt, pra do ta mbajë të sigurt vajzën apo lidhet më madhe të rasteve dhe po. Lidhet me pjesën e parave ose kam patur dhe raste konkrete të dëgjuara se këtu në Tiranë është pak domethënë është habitshme si tempo, ne që vim nga qytetet e tjera nga rrethet, nuk është dashje habitshme se dëgjon çdo ditë raste të tilla. Ka patur raste që dhe vet babai ka ikur e ka shitur vajzën, ndar kanë ardhur i kanë kërkuar dorën dhe ajo pa ditur as domethënë asnjë lloj gjëje, as kush është ai personi që do. Po, ndodh Megi sipas mendimit tënd për arsye ekonomike? Të nuk e di, besoj se është pak edhe për pjesën ekonomike, për situatën ekonomike, po është edhe pak kulturë, domethënë është pak traditë shqiptarëve që ti martojnë vajzat e vogla, e tjerë tjerë të shesin. Të vlerave që ofron njëri dhe tjetri. Edhe kur zgjedh një partner për burr, për të martuar, ti zgjedh atë që ke nevojë. Në kuptimin ti ofron moshën e re, energjinë, freskinë e tjera, ndërsa ai ofron sigurinë, mirëqenien e tjera. Pra çdo marrëdhënie është kosto shpërblim, kaq? S'ka tjera. S'ka tjera. Pra është marrëdhënie kosto shpërblim. Edhe tendenca e meshkujve të rritur, si më thon, që preferojnë goca sa më të vogla, është pikërisht ajo për të kompensuar. Edhe ata ofrojnë diçka në shpërblim të saj. Kjo është marrëdhënia dhe kjo është tendenca e gjitha kohërave. Profesor Djemt, e flasim me njëri tjetrin këtë gjë, mburren tek njëri tjetri për sa i përket statusit, në të studimet e vëzhgimet që keni bërë ju? Këtu ka një dallim. Natyrisht djemt kryesisht mburren për gjëra, edhe për gjëra që si kanë bërë, dhe kryesisht për gjëra që s'kan arritur të bëjnë dot, mburren më tepër se sa vajzat.
Un mund të sjell një shembull të një studimi që bëri ndërkombëtar me fjalë krahasues për në disa vende të Evropës, kryesisht edhe në Shqipëri, që për mendimin tim ishte i gabuar. Domethënë nuk ishte realizuar si duhet. Si duhet, ha. Dhe për frekuencën e aktivitetit seksual të adoleshentëve në të moshës së shkollës mesme. Dhe doli që meshkujt shqiptar ishin në vend të parë për frekuencën më të lartë në Evropë, ndërsa vajzat shqiptare ishin në vend të fundit për frekuencën e seksit në Evropë. Kjo ishte, për mua ishte një mendim. Meshkujt ishin të parët për frekuencën e seksit në Europë dhe vajzat të fundit për frekuencën. Dhe fjala për adoleshentët e shkollës mesme. Ndërkohë që 15-18, po. Ndërkohë që në shkollë të mesme meshkujt janë më të papjekur dhe më të paaseksualisht se femrat. Në përgjithësi, dhe të paktën femrat janë të paktën 2 vjet më të avancuara. Qoftë seksualisht, qoftë intelektualisht, qoftë në përvojën. Ato në shkollë të mesme, vajzat i marrin për dore djemt, që i qojnë në kafe apo gjithandej. Djemt janë të pa përgjeshëm dhe të paft për përvoja seksuale. Por, ishte krenaria mashkullore që i bënda ta të raportonin... A, kanë gënjyër. Kanë gënjyër, pra. Meshkujt ka thënë të gjithë që kanë frekuencët të larta seksuale. Nëse femrat për kundrazi, për të mos u ekspozuar si... E ato kanë gënjyër, pa. Ato kanë gënjyër gogja dhe ato, se në fakt femrat kanë... Po kanë gënjyër, të dyja pajtë. Normalisht, aktiviteti seksual i vajzat është mi masi, i djemve në shkollë të mesme. Sepse ato kanë përvoja në meshkujt më të rritur, kuptohet, kryesisht. Nërsa djemët nuk ka rinë do një djalë edhe po të kryoj një lidhje, nuk di se si të veproj e se si të bëj sekse, kuptohet. Në shkollë të mesme, ka shumë vështira dhe. Pakën shumë, nuk është të thënë, nuk është fjallë e pratë që kemi njërë në. Jo. Shkonë për te asta, shkonë për te. Por jo, është e për te, që ka një loj papjekurie seksuale në gjimnaz. Ka një loj papjekurie. Po sigurisht që ka, është normale, se nga du të marrin këtë edukatën seksuale? Ata raportojnë si ku bëjnë namin, po t'i pjësësht dhe. Të gjithë në gjimnaz janë, të gjithë të sukses shë Vazhdo. Nuk flasin në përgjithësi. Po shtu vjen që shkon këshu, është mamaja e djalit, ajo e cila fjet me mamat e gjithë tyre djemve, dhe këshu me rret vesh që nusja jo në shte e virgjër. Për pasoj të tira dhe sikur mos këtë qënë, ose mos din gjithë dhe thone edhe imja, sigurisht. Dhe këshu shkon. Edhe këshu që unë kryo se dipë se nuk gënjejme dhe bështë, se duhet jetë me gjithë mund. Të gënjejnë të gjithë. Meshkujt flasin kërësisht për objektin, e bëra se bëra, takova këtu e takova tje, janë më objektivist, ndërsa janë femrat ato që analizojnë mardhanjen, më tha këshu, ishte këshu, nuk me ndonë drejt, bëm e tjera mërat, dhe prandaj këtu ndryshon mardhanja në thelbin e tyre. Fatos? Unë duhet kuptoj pak gjimnazet, Fatos, në gjimnazet në Maqedoninë e Veriut, si janë? Dhe më thënë pashërojt e një të gjë edhe këtu, dhe më thënë një tërë Balkani është relativisht i njëjtë përsa i përket roleve që u imponojnë fëmijëve. Me gjithë atë, unë do të thoja që doj vëjat pak të në nivelin e njëjtë përgjërsisë edhe djemët edhe femrat, nuk është se djemët nuk janë ashtë vedishëm për rolin e tyre në seks, ndërsa femrat të njëjtës mosh janë ato të cilat janë të ledzuara dhe të mësuara për këtë gjë. Okej, femrat duhet jenë pak më shumë të kujdeshme duke parësysh skrutinizimin që kanë ato në rast se ndodhë ndo një mardhënje dhe u prishet reputacionin në qoqëri. Por nuk e di, dhe më thënë edhe kjo lidhja transakcionali me burrat 30 vjeqarë dhe me vajzat 16 vjeqarë, më duket jo... a që e koduar biologikisht,
sa është problemi kulturës dhe shoqërisë tonë. Se da kuptojmë, nëse... pak më drejt për drejt, ku do të dalësh? Nëse dy gjoj fare. Po, që nëse, nëse një vajzë do të studioj dhe do të ketë sigurinë e saj financiare, nuk do i nevojitet një burr 30 vjeçar t'ia siguroj asaj këtë gjë. A, pra ti mendoj që vjen pak për arsye ekonomike? Pa tjetër që po, do me thënë vështirësi që i hasin gratë gjatë tërë jetës e tyre, do shta edhe i, i shtynë që ti, ti vëjnë rëndësi virginitetit dhe të ruhen në atë sens. Sa diskutohet kjo për shumë, kjo temë në gjimnazën Maqedoninë e Veriut? Nuk diskutohet atë atë shumë, do me thënë asë ne nuk kemi ndo një... Pse nuk diskutohet? Është tabu, dhe me thënë nuk mund të hapen të biseduen lishëm këto tema pasi që një personi cili është më i hapur ose është më të themi liberal ndaj këtyre temave, me njerë do të me etiketën Fatos, slat, ose... po, mi që je këtu kemi edhe disa fotografi të cilat i ne ke sill, të ke qenë pjesë e protestave të ndryshme, si feminist që je. Ti vetë, a je e paragjykuar, apo je komentuar nga rrethi shoqëror, apo ke marrë ndonjë koment, epitet? Pa tjetër që po, dhe me thënë, komentet variojnë prej asaj që vënë pyetje seksualitetin tim, deri dhe ajo që unë po përpiqem të shfaqem si feminist që të kem akses në më shumë gra që është sendi të mërshëm, sikur duhet jesh një person që... Pra dy ekstreme? Po. Ose dhe... që ke tjetër, lidhur me seksualitetin edhe deri tek pjesa që do më shumë ose... vajza rreth rrotull. Po, sikur ta infiltroj gjinin femrore unë që të jem brenda armikut. Më shumë akses, dhe të kam akses, po është... Nuk ka një rrugë të mesme? Nuk ekziston opsioni që thjesht besoj që jemi të para. Pa, Fatos, a ka për shembull djem të cilët të thonë, Fatos, ndihmo me ndonjërin nga... Se ti një, se ti ty të lidh puna më shumë. Do më thënë, atë që s'do marrin bërnusë është lapë. Asë dhe marrë tjetë, të kështë Po, do më thënë, kam pasur rastet të tila, por do më thënë, nuk jam unë me i veçanë se tjeret. Ajo që më dalon për tjeret, vetëm që dëgjoj, kam shoqëri femra dhe do më thënë, po, Arba preku një element tjetër që tha, mje pa, pra më sugjero, apo më rekomando një nga ato vajzat që të cilin me do kaluj pak kohë me to, por nuk do jetë nusja ime, pra nuk është ajo marrëdhënia serioze, për ta thënë. Po, kështu i bie, apo jo? Se tani, po kështu janë ndarë gjërat, po... Pse ka një kategorizim të tillë, kjo është për të kaluar pak kohë, kurse kjo vajz, pra... Kjo ekziston edhe në Tiranë, edhe në rrethe shoqërore, edhe në... Jo shoqërore, po dhe në ato vendet ku ne rrim, ke grupe njerëzish të cilët diskutojnë këtë gjë. Kur dikush flet për një vajzë që më pëlqen shumë, ka filluar të pëlqej seriozisht, pra ka nisur një gjë jo kaq seriozisht, dhe gjëja po bëhet më serioze, dhe ky djali ka filluar të ndjej, ka shoqërinë e tij që i thotë nuk mund ta marrësh atë pronuse, se ajo ka histori përpara, etj. Ka qenë filane dhe fistekut. Pra, është materiali për nuse dhe materiali për të dashura. Kemi dy lloj copash. Do zgjidhet. Do zgjidhet, besoj. Faleminderit shumë që keni qenë me ne. Faleminderit Arba, faleminderit profesor. Fatos, faleminderit. Megi, edhe ginekologu që ishte me ne, Rustemit. Ne ndërkohë mbyllim programin për ditën e sotme. Bashkë do të takohemi nesër, iku dhe një e enjta. Mos harroni të shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe në Google Play dhe ndiqni kolegen tonë Esmeralda Mulaj pas pak. Miropafshim. Ciao.